Me mysafir në studio, minutat e parë i kom për veti. Këtyn e ditëve full tregime ka pas për Gjakovarë. Vllaznimi edhe futboll edhe basketboll ka fituar ndaj ekipeve nga Prizreni. Dy Gjakovarë, Mimoza dhe Milani janë emrat më të përfolur në politikën e Kosovës. Edhe afërsisht 20 qika të reja të Gjakovës janë prej edhe janë vetë lëndu. Ju kom thombre, shumë ka budol në atë rjetë. Në varë i kujtu së Rishani, që? Me madhe e qërshorit ka qenë Euro 2024 për media tona, ka qenë mundësi që idiotët e TikTok-ut, idiotët e reality show-eve dhe profile tjera të rjetëve sociale të bëhen analistë të futbolit. Rjetët sociale dhe mediat i ki plot me budol që ju shpjegojnë ambasadorve që është duhet të zilën në Kosovë, ose me talenta që ju mbojnë ligjerata diplomatve përëndimor për vlerat përëndimore. Nuk po besoni, nuk e kini lezu një ërtojmë sinë që kini qenë bizi me budol në TikTok, që njeri. Pra, rreth 20 nxënës në Gjakovë janë lëndu këtyn e ditëve me mjetet mprekta për shkak të një sfide në TikTok. Edhe herën e kaluar, rreth tragedisë në Badovc, edhe përgjegjësisë që e ka shteti, edhe kësaj radhe për lëndimet në Gjakovë dhe përgjegjësisë që i kanë prindrit, nuk po duhet bëjt ironi dhe sarkazm se kjo punë nuk relativizohet. Mirë shumë që kanë reaguar drejtorët e shkollave dhe mësimdhënësit edhe bollkeq, nëse gjakovarët e reja jon ka prejen e sakatohen, e prindrit e tyre nuk po e din këtë punë. Besomni, shumë të ma e rëndësishme është nëse qikat e reja i qmontojnë mrejset e ljapsave që me prej vetën manej në pjesë të caktuarat të trupit, se sa vllaznimi, Mimoza, Milani edhe tema tjera. Edhe e di që kësë është problem veç i Gjakovës, sështë që qikat e reja në Gjakovë pejsk thelti kanë vendosë me ronë depresion. Fjalla është për një trend global. Aqë shqetsus, sa që më të është doshur të mirët Amnesty International. Sakt, Amnesty International. Kjo organizatë ndërkomtare ka bën një eksperiment. Hulumtuësit e saj kanë hapë logari në TikTok edhe janë paraqitur si 13 vjeqarë. E para gjithë që kanë vretur është që TikTok-u nuk ta verifikon moshën. Pra dhe mund t'i kesh 8 vjetë e të paraqitur si teenager edhe mund t'i esh shumë ma i vjetër edhe të paraqitur si fmi, edhe të përcjell është që ka bëjnë fmijet. Mirë, po për pedofilin flasim tjetërherë, t'i kthejemi eksperimentit. Gjëja dy që kanë vretur hulumtuësit e Amnesty International, është që pasi i kanë kapërcyer videot me breakdance, edhe me gjërat gjash me TikTok-u, gjithnjë ma shumë ua ka vendos në feed videot që lidhen me kriza në shëndet mendor, depresion, vetlendim edhe vetvrasje. Pas i kanë kaluar vetëm 5-6 orë duke shikuar video në TikTok, gati 50%, gati çdo e dyta video që u është shfaq hulumtuesve të Amnesty International, ka qenë video që lidhet me shëndetin mendor dhe me potencial dëmtues. Kjo është pjesa e algoritmit që i ka vendosë në mënyrë automatike videot, kur hulumtuesit kanë kaluar vetëm 20 minuta duke kërku video manualisht, më shumë se gjysma e videove që u janë shfaqur më pas në feedin For You në TikTok, kanë qenë video ku lafdrohet, normalizohet edhe inkurajohet vetë vrasja. Pra, si jemi ka flasim për 20 qika të reja të Gjakovës që mund tjenë viktima të një sfide idiotike, po për një trend global edhe shumë shqetsus. Tash, ketë juve që jeni prinder po thoni ku kemi vakt na me lezu raportet të Amnesty International. Nëse jeni ka shikoni këtë video, mundeni me lezu, sepse më përshkrim të kësoj videoje në YouTube, kemi me vendos linku në ati raporti. Për krejt ju që po thoni punë e madhe që kemi vendos linkun se na s'dim anglisht, po ju thëmë merë një raportin, jepjani Google-it ose ChatGPT-s edhe ua përkthen Shqip. Me fjallë tjera, internetin mundeni me përdor për të bërë më të dishëm, për të parandalu të keqen për ju dhe fmi tuaj, jo veç për mu bo ma tupa se që jeni. Edhe dy gjëra për TikTok. Qeveria e Kosovës e ka ndalu këtë rjetë për punëtor të vetë. Nëse se keni këtë info, që njeri? Për ndalimin e funksionimit të shërbimeve të rrjetit social TikTok në të gjitha institucionet e Republikës Kosovës, me qëllim të eliminimit të rreziqeve të sigurisë kibernetike nga përdorimi rrjetit social TikTok, Ministria e Punëve të Brendshme ka përgatitur propozim vendimin për ndalimin e përdorimit dhe funksionimit të shërbimeve të këtij rrjeti në ambientet zyrtare të punës. Pra, Albini e ka ndalu. Nëse me ndoni që jeni matë meqëm sa Albin Kurti, në regull jemi, vazhdojni të apërdojni TikTokun. Hajgore në anash, një rjetë kinës që po shijet që fare pak e filtron për mbajtjene vetë, qeveria Kosovës e ka ndaluar.
Kurse që nga shkurti i këti viti, Bashkimi Evropian ka nisur hetime ndaj TikToku, dy landi janë të hapura. Arsyet pse ka nisur procedura ndaj TikToku janë rreziqet e mundshme për mirëqenjen fizike dhe mendore të personave, për respektimin e drejtave të fëmijëve, edhe ndikimi në proceset e radikalizimit. Mirë po nga një hulumtim i thjesht, del që TikToku nuk është veç problemi do qikave të reja që e prejnë vetën ven e pa ven. E asi fëmijëve të gjeneratës, ose asi gjeneratës rejnë Kosovë, jo veç i fëmijëve. Ky rrjet social edhe tjerët janë të lashe e të rriturve. Budall që janë yjet reality show-eve, yjet show-eve të inskenuara, prostituta, kriminel, vrasës edhe kuptohet, hoxhallar edhe gazetar, kret janë ka e përdorin TikTokun për të gjetur më shumë publik. Edhe deri sot rriturit i njekin budallt edhe prostitutat në telefona, prej fëmijëve nuk po pres që kanë me lexu Amnesty International ose çfarë do raport e tjera ndërkombëtare. Kuptohet nga politikant ka kohë që nuk pres gjë. Edhe sot u mbledh kuvendi, edhe sot dështoj seanca. Një pjesë të madhe deputetëve i kemi të lëftë për vetë se të padishëm. Kryetorët e komunave pak mbanzi se deputetët sot ishin gati të rrehen në mes veti. Mirë po prapë, edhe këta që rrejnë, edhe këta që rrehen, janë aty me votë, ne i kemi zgjedhë. Ama challenge-at e rrjeteve sociale nuk i kemi zgjedhë na, ato na i ka imponu algoritmi. E sa më shpejt i shpëtoni vetën edhe i shpëtoni fëmijët nga rrjetet sociale, aq më mirë. Mysafiri parë sonte, Faton Peci.